Familia e Luizit kundër Kiarës reagon ku nati ti, moderatori e hapi Instagram. Familia e Luiz Eli duket se nuk e ka pritur mirë vendimin e Kiarës për të hapur llogarinë në Instagram të këngëtarit. Teksa të gjithë pristi një takim mes nënës së Luizit dhe Kiarës, ku nati i tij ka dalë kundër veprimeve të saj. Sokoli ka bërë një reagim kundër në rrjetet sociale. Ju lutemi fansave të vërtet Luizit që të mos bëjmë follow as Instagram që është hapur në emër të tij, pavarësisht nga kush hapen këto Instagrame. Ato që hapin Instagram në emër të Luizit nuk janë dashamirës të tij. Ju lutem duroni edhe një javë sa të dalë ai që ta lëmë të marrë vetë vendimet për Instagramin e tij personal. Qëllimi i ynë nuk është të dëmtojmë askënd. I vetmi qëllim i ynë është të mbrojmë të drejtat e Luizit në lidhje me Instagramin e tij. Ju faleminderit për mirëkuptimin dhe mbështetjen tuaj, ka thënë Kunati i tij.